الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا. اللهم يسر أمورنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا وتول أمرنا وفك أسرنا وارحم بعثنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واستجب دعاءنا يا مجيب السائلين. يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. تداشر بلزر مسلمان الله جل شانه وجل جلاله مكت آية كريم اردنان الله عالم بمراده نيتم ديسا منو ذمارن ديسا فريم نن هي نفيال بتا الله ذو جلال لنن كل من مدرسة رسول الله عليه الصلاة والسلام duke ju lut Allahut fuqi plot, Allahut të gjithdijshëm dhe plot mëshirshëm, që ai me mëshirën e vet, neve si gjunahtar për azapit të xhehenemit të na shpëton, xhennetul firdausin nasib të na bën. Amin. Vëllezër të dashur. Ajetin që lexova para jush do të mundohemi të themi disa fjalë në hijen e fillimit të kësaj sure të bekuar, duke shpresuar në Allahun ul xhelal që frimarjet tona të cilat i hargjojmë në këtë vend dhe në këtë moment, Allahu me Xhennetul Firdaus të ne kompensa. Allahu dhul gjelal këtë sure e filon me një be, ku aj bon be, vetë Allahu dhul gjelal betohet. Dhe thot, wel asri, betohem në kohë. Allahu dhul gjelal ka të drejtë aj të betohet në çka të donë. Ai betohet në kohën, betohet në diellin, betohet në ditën, betohet në natën, betohet në shumë gjëra. Ndërsa neve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka përmend, na ka mësu se në çfarë mund të bëjmë be nëse duhet me bobe. E mira është që mos bëjmë be shumë. E mira është që të mos e bëjmë traditë të bëjmë be. Po që se ka nevojë, atëherë beja jonë është në këtë formë. Wallahi, billahi, ose tallahi. Hiç ndryshe s'vlen. Ama nuk ban hiç me thon pasha bukur. Hiç nuk ban me thon pasha Kur'anin. Hiç nuk ban me thon pasha këtë bereqet. Ama që s'ban ma hiç me thon pasha kocit që kanë qenë kalb të babës te. Mos i pasha fëmijët, mos i mrisha të shtëpia. Zoti na ruaj. Kështu beja më hiç nuk ban, keqe ma keqe. E lejuar, cila është ja Rasulullah, kur duhet me bobe, ka që është e lejuar. Wallahi, billahi, tallahi. Që kjo është? Pra këtë sure, Allahu dhul gjelal e fillon me betim, betohet në kohën. Kjo sure shumë e shkurt. Imam Shafiu, rahimahullah, ka thonë, të mos kish pas tjetër nga Kurani, por të kishte qenë vetëm suretul Asr dhe suretul Ikhlas. Pra suretul Asr është vel Asr, suretul Ikhlas është kul huwallahu ehad. Këto e në suret më të shkurta. Imam Shafiu rahimahullah ka thonë të mos kish pas sure dhe ajet tjerë nga Kurani, të kishtu Allahu dhul gjelal vetëm këta di sure, vel Asrin dhe kul huwallahu, do të mjaftoheshin për njerëzit e menjëshëm. Por ato që ka quë Allahu dhul gjelal, ajo është dhunti e ti, ajo është e mira e jonë, dhurat që në ka dhuru në barë Kur'anin, si kushtetut, si katalog, por për njerin e menë që më do të mjaftoheshin të disure. Suretul Ikhlas spjegon besimin e vërtet, si duhet tjesë e besimi jonë, ndërsa suretul Asr spjegon jetën tonë, si duhet të jetën. Subhanallah, me ka të shkurt, po valo. Allahu dhul gjelal thët, betohem në kohën. E qka pastaj o Zot, innel insane le fihus, se njeriu është në humbje, është në humbje, është në shkatrim, është në piklim, njeriu, në shumë ajete, ose në ajetet e shumë të Kur'anit Kerimit,
kur Allahu Gjellal përmend njeriun si njeri, ka për qëllim mos besimtari. Po besimtarja nuk është njeri, jo ajo është njeri, po ka një cilësi dhe një emën tjetër, ajo është mu'min, ajo është njeri besimtar. Ndërsa ajo që nuk është besimtar është vetëm njeri, po ka gjasa të mos jetë edhe njeri, po ka gjasa dikush të jetë besimtar edhe të mos jetë njeri. Kjo është temë në vetë, por këtu e kemi fjallën që Allahu Gjellar thot, innel insane le fi husr. Njeri ju pa dyshim është në humbje. Ille ledhina amenu. Pra nuk është në humbje ai që ka besu. Wa amilu salihati, dhe punë të mira ka punu. Pra kush nuk është në humbje, kush nuk do të pendohet, nuk do të pikëllohet pse ka qenë në këtë botë, o vëllezër të dashur. A dini se kafiri, ju e dini se kafiri kur del para Allahu Gjallë Gjallal do të pendohet pse ka qenë në dunjo, dhe jo pse ka qenë në dunjo, pse ka jetu si jo musliman. Ja u me jekullu lë kafiru, ja lejte një kun të turaba. Kështu do të deklarohet kafiri, do të thot, ah, të mos i shakon njeri, do t'i haron luksuzet, saltanatet e jetën komodet të kësaj bote, të mirat që ka shfridzu, kërejt do t'i haron, pishmon do t'bohen, do të thot, amon o zot, të mos i shakon njeri, ja lejte një kun të turaba, ma mirë t'i shakon dhej, t'i shakon gur, t'i shakon asfalt, të mshkilshin njerëzit, me kerrat e tyre, me kamt e tyre, të më shkelnin, se sa kesh njeri, e nuk besova, e pruna vetën gjehnem. Ja lejte një kumë të turaba. Kështu Allahu Gjellale ka përshkrujt, kafirin, si do të thotë në ditë gjukimit. Pra ille ledhine amenu, me përjashtim ata që kanë besu. A mjafton vetëm besimi? Jo, vlajdojnë. Nuk ka ajet kuranor që të thotë kanë shpëtu, ata që kanë besu. Me ka që jo? Ille ledhine amenu, wa amilu salihat. Ata që kanë besu dhe kanë punu. Ata që kanë besu dhe punë të mira kanë vepru. Pra është një temë vetë. Ne do të ndalemi sot vetëm këtu te fjala Allahu Gjellal. Pse ajo është betu në kohën, ka thonë vel asri, pse? Koha shumë e shtrenjtë, o vëllezër të dashur. Koha shumë e çmueshme. Për fat të keq shumë pak, dhe shumë pak njerëz ja din vlerën kohës. A di çka është koha? Koha është jeta jote dhe imja. Këto orët e mëdhoja që kemi do orë që hecin kështu, çka të regojnë ato vlajdojsh? Çka të regojnë që ajo? Ajo i njënë sharës. E sharën kër e vendru edhe e lëvizë, çka bon? E prerë, a mu i trash? Hesti ka të këmë. Lëvizë, javash, javash. I trash, kur të shofsh, i bjenë fund. Sahati ora është e sharëra që prerë, por nuk prerë drunë, nuk prerë dushka, a i prerë jetën e njeriu. Andaj koha është shumë e shtrejtë, por ato pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thonë, "Shejani makbunun fihi ma kathiru minan nas." Jon dy gjëra shumë të shtrenjta. Jon dy gjëra shumë të vlefshme, por shumë pak njerëzit ja u din kimet. Shumë pak njerëz ja u din vlerën këtyre dy gjërave të cilat janë shumë të shtrenjta. E cilat janë ato ja Rasulullah? Tha, "Es-sihhatu." Shëndeti. Wal firag, koha e lirë. Jonë digjera shumë të shtrenja. E sihatu wal firag, shëndeti. Sa ja din pash Zotin vlerën shëndeti? A di kusha din vlerën shëndeti? A di kusha din? Ismunti. A i halis mirë ja din. A i din vlerën. Kur isha i shëndosh. Kur ngrisha mirësha veta abdes. E ta shpres. Habre, a i sosët punët? A dë vini, pret dikush t'ja pe avdes. A kur ka marrë vetë avdes, nuk ka marrë. Po që se ka marrë lumë parat. Po që se s'ka marrë. Pra duhet me marrë avdes, o dhe dashur, kur mundet të marrë avdes. E duhet me u falë, kur mundesh të falësh. E duhet me u falë, kur ti e i pastër. E kur ti e i lirë. Kohë të lirë për namaz, mos të të dikush, si që kemë tradit falë, mos zotë, o falem kur kam kohë të linë. Subhanallah. A ka mundësi njeri mos kese kohë sa për të falë namazin? Tem në vetë. Pra, vëllezër të dashur, janë dy gjëra shumë të shtrenjta që pak njerëz ja udhin vlerën. Shëndeti dhe koha e lirë. Koha e lirë, mos e qo bosh kohën sa ajo shumë e shtrenjtë. Andaj, ka disa njerëz nuk din të angazhojnë vetë vetën në punë të hajrit.
e hargjën kohën bosh. Dhe kur ta pytish, çka bën avlla, çka e të bën? Çe valla? Po çka? Po çe veç çket gazetën e shfletoj sa ta humbi kohën. Humbja kohës është humbja vetvetes. A tjetri edhe ma keqtë. Sa ta vras kohën. Thash o vla, kjo folje, kjo fjali është prej di folje. Njona ta vras, është tamam. Ajo tjetra s'është tamam. Ta vras kohën, ja, valla ti as un as kush kohën se vret. Por e vret vet vetë. Thuj, jam të evra vetën. Me humbja në kohës, jam të evra vetën. Kur gjo tjetër. Pra ndaj vlezër të dashur, koha shumë e shtrenjtë. Ai që nuk e hargjon kohën në punë të hajrit, dhe të hargjon në punë të sherë. Po që se nuk angazhohesh me namaz, me lexim, me dhikën, me lexim të literaturës, me të ndihmu me dikujt, me një punë të hajrit, nuk e angazhon veten, a di çka do bësh? Do lysh shah, do harresh namazin, do lysh domina, do i dhunosh me vllajt tont, disa herë do lysh pa parë, masaj me çerrosme, pi çerrosmes me të dhunume, pi të dhunumes me para, e kështu vin devijimi dal nga dal. Pse? Se kohën nuk e ke harxhu në punë të hajrit, mund të harxhesh në punë të sherrit. Koha shumë e shtrenjtë, vllajt dash. Koha shumë e shtrenjtë. Andaj poeti ka thonë: E la të ronë e lejle o e nëhar. A nuk e shifni natën edhe ditën? Subhanallah, natë edhe ditën. Qka jënë të? Të një pjesë e kohës. Ju ka ribani kulle bejit. E afrojnë gjdo gjonë qka është larkë. Por diçka themi, he, larkë është, në modë. Në modë dhe, kur të shofsh erdhë? Subhanallah, erdhë data. E caktuar, mrini. Ju ka ribani kulle bejit. E afrojnë. Edhe gjeni dikujt i duket ati të rritë, ka kohë, njërë të të plake. A e dino vlajdashur sa për lëzënërve tu nuk janë plakë hiqë dhe kanë vdekë të ri? E a ditë që ka hinë vorë, e kur të vinë me lachet, aja ditë se ka falë sabahun, edhe vinë me lachet e gjenë pas sabahtas e dite. Ajë të mendu së është i ri, ka kohë, ju ka ribani kulle bejitë. Nata dhe dita afroj gjdo gjëtë të lartë. O jeb liani kulle gjedit. Dhe e vjetërsojnë, e vjetërojnë gjdo gjëtë rejë. Gjdo gjëtë rejë, koha e vjetërojnë. Subhanallah. Kure blenë një tesh, e qonë të shpia, e të mbështjelët, e me saltanat, e me kjef, e shtronë, e drejtonë. Në basë një kohë, kur të shosh, hajde. Hiqen. Kuda qëshme? Në kontinje. Ose në kamion, në traktor, adje të bërloke. Edhe njeriu është tesh e cila vjetrohe, por Allahu Gjellale e ka nderu, nuk e hudh të bërloket, po ja ka vonë një shpit vogël, e shti në vorë. E u kry, mua beti, u kry pra. U sos, u vjetru e reja. Je bliani kulle gjedin, u aje e tijani bi kulli ma u ud, edhe e bin gjdo të premtuar. E bin të premtuar, cila është ajo? A që ka qenë besimtar dhe ka punu mirë, koha do vinje, ajë dhe ta fitoje, dhe ta meriton gjenetin e premtuar nga Allahu Gjelal, Allahu Nasib Nebo. Po, koha e bjene dhe gjehnemin, do të vdesim, do të rrim në berza, në jetë në vëreza, do të ngrihmi para Allahu Gjelal, do dalim, do të tubohemi dhe do të ndahemi. Ferikun fil gjenne, wa ferikun fil sejir. Erdi, gjeneti për ato të mirët, gjehnemi për të këshit, veç erdi. Pra jeta, kjo është, nata dhe dita është jetë, jeta përfundon, kohën duhet shfridzu në punë të këqija dhe kotë mos me hargju. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, vëllezër të dashur, duke ndetur me sahabet, erdi një njeri i varfur, tha, ja Rasulallah, po ju tregoj ty edhe këti në shokve, se nuk kam kafshat buke të shpia. Tha nuk kam. Oshte udhës që pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem të kishtonë o vllazër. Shikojnë bre ki vllaj nuk paska bukë për evladin, nuk paska bukë në sofë. Ti ndihmojmë. Jo. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem dha një leksion, një ligjërat mirë që nuk mund ta bën kët asnjë profesor i ekonomisë në fakultetin ekonomik. Ai ka qenë ekonomisti numër 1. Ai ka qenë humanisti numër 1. Ai është edukatori suprem i mbar njerëzis. Ai është mëshira Allahu Gjellal për gjithë krijesat.
sallallahu alaihi wasallam. Çka tha vëllezër të dashur? Tha, a kur gjos ke hiç pasuri? Tha, jo ja Resulullah, s'kam kur nisë. Hiç tha të shpija diçka? U ngushtu njeriu. Tha, ja Resulullah, po të tregoj drejt. E kam një ibrik, një bukal që marr abdes dhe pi uj, dhe e kam një lëkur në formë sejadës që fali namaz. Që këto dija i kam. Subhanallah, shikoj vëllezër të dashur. Edhe këti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i tuboj ndihma, nuk i tuboj. Edhe këti tha, shko meri, tha që të dijem. Qka me marë? I brikun, pra bukali, edhe lëkurën që a i ka falë namaz. Tha beri, i prunë, urnoja Resulullah. E mur njonën tha, ku shë blejnë këto? E mur i brikin, tha, ku shë blejnë për juve? Ato s'kishin nevoj të blejnë, po ja për hatër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po e shet për nevojën e një vllaut musliman. Tha njoni, unë ja Resulullah. Tha, sa jeti? Tha, një dirhem. Tha, a ka dikush që e pak ma tepër? Njoni tha, unë ja Resulullah, një e gjysë. Tha, edhe pa. Unë grit njoni tha, unë ja Resulullah. Tha, sa jeti? Tha, dy dirhem. E pa që s'ka ma tepër, e pa të logjikshme, tha, urna. I mur dy dirhem e shit i bri. E ngriti lëkurën, sejadën, tha, po këtë, të njojtën e bani edhe ndodhi me sejadën. E shiti dy dirhem, sa u bon? Ka. Tha, o vlaj dashur, meri dy dirhem, shko blej ushqim për familje. Këto dy dirhem të blejsh një kumes, një sakic, edhe një konop. Edhe që kështë bash drun, 15 dita të mos shoft të pari. 15 dita, të punojsh, a dje fale namazin. Në regu, vesh 15 dita, mos më paracitesh hiq. Bas 15 ditve du këtu. I murë, shkoj bleti një kumes, bleti një konop, një tërkuz, 15 dit, bajti drun dhe shiti, mbas 15 ditve erte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha ja Resulullah, Allahu të shpërbleft, më këndi hmu, po unë tash kom një propozim, a ka dhe një fukara këtu që s'ka buk, t'i ndihmoj? Subhanallah, që që shfar mirësie, për 15 dit që ka fitu, jo në duk borë, Bon më kanë fitu, tha elhamdulillah për familjen, po jam gjendje, ja Resulullah, ta ndihmoj dike. Subhanallah. Kanat, bollëk syni i ngopur me një herë. Jam gjendje, ta ndihmoj dike. Kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka shëru fukarallëku. Kështu e ka ngrit ekonomin. Ka desh njerëzit t'i bëj punëtor. Jo lipsa, vëllezër të dashur. Jo lipsa, jo nevojtar. Ka thonë, el jedul ulja, hajru min jedi sufla. Ka thonë, dora që jep, është me dashur të Allahu, sa jo që merë, por aj që merë, nëse ka nga nevoja, Allahu ndihmoft, por ka thonë, nëse dikush mund të punon, që tjeton me nderë, po ka qef lips të bohët, tha aj dit kiameti dhe dale, ftyra e ty pa kur far mishë, vetëm ekstra, do të frigohen njerëzit për ti, mishë i ftyres ka me i ra, ka me ju marë ftyra në dit kiametit, pse aj ka nga dorë. Subhanallah, nuk e ka dash varfri, nuk e ka dash njerëzit për ta të ri. Mirë po për fat të keq, sot vëllezër të dashur, ne, për të ne, më e lira gjon, më e lira, di cila është më lirë kohë, që e hargjëm kështu gratis. E më e ronë, cila gjon në duket më e vështirë, puna. Cila në duket më e lezeqme, dëmberlëku, ndeje. Që s'jan të dashurat e Allahu hiqam. Ama hiq, subhanallah. Mendeje, jo vlajdash, jo mendeje. Njoni thot, o hoq, po kanë thonë bre se puna nuk është bre i badet. Kush bre ka thonë se puna nuk është i badet? Po argumente kemi që puna është i badet, o vlajdash. Ama aj që ka hoq, e aj që ka, pse Allahu dhul gjelale ka bo haram kamatën. Tregom, pse ka bo haram kamatën? Ai që ka, je parët me kamat dhe rinë kokë shpinës, haram. E që ka të boje? E halë Allahul bejha wa harra me riba. E ka bo halal tijaretin. Ai që ka, ne të boj biznis, ne të boj tijaret, ne të ndihmoj dhe dashë. Jo tjep me kamatit rije, parazit. Jo, jo. Davudi a.s. Hazreti Davudi ka qenë pejgamber, ka qenë mbret, s'ka pas nevoj të punon për ushqim. Po tha sallallahu alaihi wasallam, ushqimin më të pastër që e han njeriu, ato që e fiton me dorën e vet
se Davudi a.s. punonte, punonte, maronte pancira, Allahu ja zbuti hekrin, ai maronte pancira, mi shambroje, edhe e hante bukën pre dorës vet, edhe pse ishte mbre. A më ishte edhe pejgamber. Ha? Pejgamberi është yrnek për njerëzit tjerë, hante ushtimi pre dorës vet. Pra është ibadet, vëllezër të dashur. Puna është gjihad. Nuk është gjihad vetëm, ai gjihadi në luftë, ai në front me armikun, ai është një lloj gjihadi. Ai është gjihadi fundit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Hazreti Babekiri, Hazreti Omer, ishin duke kalu rrugës, e pa një djalosh të ri të fortë mirë. Hazreti Babekiri Omer i than, ja Rasulallah, ki djalosh i fortë i mirë, sikur këtë shëndet, këtë rini të harxhonte në gjihad, fi sebilillah, sa mirë do të ishte? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shikjo si i përmirësoj, tha, he, pse ju mendoni se ki nuk është në gjihada? Shikjo, këto kërkojnë që ki të ishte në gjihad, në luft me armikun. Pejgamberi tha, ju mendoni se ki nuk është në gjihada? Tha, si ja Rasulallah, tha, sa që ki ka prindet pleq, dhe kujdeset për ato është në gjihad. Të kujdesesh për prindet është gjihad. Tha, po që se ki ka familje, kujdeset për fëmijët e vetë, ju shqen për halalit, kjo është në gjihad. Pra, puna për ruajtjen e familjes, me nderë, është e gjihad, është e ndershme. Andaj, e ka dash shumë punëtorin sallallahu alaihi wasallam. Nuk e ka dash për tacin, për fat të keq, vëllezër të dashur. Këto fjalë, ja u kushtoj të rive tonë, se me të vërtet ja vlen të angazhojnë vetë vetë. O, vëllezër të dashur, me mësimbre, lexo. Lexo çka të mundsh. Nëse ki kohë të lirë, lexo. Ndihmoj dikujt. Bën ziaret, merr pjesë në xhenazë. Bën punë të hajrit. Mos e ço kohën lirë, kohën bosh mos e jep, se është shumë e shtrenjtë. Koha shumë e shtrenjtë. Andaj, disa sahab i than pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, ja Resulullah, filoni dhe filoni dhe filoni, ata rrinë në xhami, tha, bën ibadet. Falen, luten dhe agjnojnë. Pra falen, luten dhe agjnojnë Ramazan. Tha pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, e kush kujdeset për ata? Tha, ne ju ndihmojmë. Tha, ne ju ndihmojmë. Tha pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, entum a'bedu minhum. Tha, ato pritën se do thotë, mashallah bre, sa të mirë kona na, vetëm falen edhe luten dhe agjnojnë Ramazana, halal nuk kofti. Jo, jo dhe dashur. Tha, e kush i mban ato? Kush i ushqen ata? Tha, ne. Tha, ju ini ma i badet gjisa ato. Pra ju ini ma të mirë të Allahu sa ato. Omeri radiallahu anhu, një dit, kaloj pran xhamis pejgamberit dhe i pa disa duke ndet në xhami. Tha, qka bon ju, tha, bojmë i badet. Tha, mi. Dul, dul, Hazreti Omer. Kur dul, Hazreti Omer, i këto me ndun me zvete, qka do të na bjen ki? A thu buk dhe na bjen. A do një hurm dhe na bjen. Na bjen diçka si na pa, këtu të u fal, Omer, me një herë shkoj. Do na bjerë diçka. A buka, hurma, diçka do na bjen. A dini qka ju pro, Omer? Ju të regoj që ka ju pro mirë? Një salavat, thoni Allahumme salli ala Muhammed. Thoni Allahumme salli ala Muhammed. Pagesa. Kjo është pagesa për çka dhe të ju të regoj. E dini ndoshtë. A di me çka erdo mirë? Me kam gjikë. Me kam gjikë ndonë. Oh, kure ponë? O meri more, çka ka pru? Ba i thomë, çka ka pru me kam gjikë ndonë? Jo, valla, kure ponë? Tha, ha. A të dini? Amun ja mirë al-muminin dhe dalim. Tha edhe një herë me ju gjithë qështu, tha që kam gjikon. Ha? Në kotë namazit në gjami, në kotë punës të puna, në kotë namazit në gjami, në kotë mësimit të mësimi. A unë e thënë këta? Jo, dhe dash. Allahu dhu gjelal edhe ditën e gjuma, edhe pas namazit gjumas nuk ka thonë rini. Thot fe idha ku dijeti salatu, fën të shiru fil ardi, u e bëtegu mi fadlila. Kur të mbaroj namazi, shpërndahoni në sipërfaqen e tokës dhe kërkoni nga të mira të Allah. Kur të mbaroj namazi, shif, kjo është katalog për ne, vëllezër të dashur. Kur të mbaroj namazi, hec. Kur të vi namazi, haja le sala, ti namaz. Ku dhe ti sala, lip riskur. Kjo është katalogu jonë.
amo disa, haja le sala, unë s'kom vakla, unë jëmë të punu, katastrofë. A i kjetëri jashtë namazit, ndo njëherë njëri pushon, tash është Ramazan, me të vërtet, është pak temperaturë lartë, është pak nxehët, Zoti na e lëftësoft, inshallah. Zoti për hatër kësaj temperature të lartë që përjetojmë ne me agjerim, Allah inshallah na freskon ditën e gjykimit. Po mos harro vëllezër të dashur se ka njerëz që janë të obliguar të punojnë edhe në këtë temperaturë. Duhet mja ditë shikirin, elhamdulillah o Zot. Pra, në kohë të namazit, namaz, në kohë të punës, të punë. Aliu radiallahu anhu, një ditë duke kalu rrugës, pa një plak, përzin të bardë dhe linë të një mu. Undal Aliu, tha gjo, donë të të ndihmoj, tha, Allah ishë përblefë. Undal Hazreti Aliu, qka të bëjë, tha mundësisht qesish ujë prej bunari me kohë. Edhe Aliu morë obligim të qese ujë e ajte bëjë bardën. Thot Aliu radiallahu anhu, shothët unë e nxirë në një kohë, aj një gure vinke. I numëron. Kisha nxjerr 17 kova ujë. E në fund tha, Zoti të shpërbleft, edhe mi dha 17 koka hurma. Një kovë ujë, një kokë hurmë. Tha duret më bën kitë kuqe. Të nxjerr ujë me kovë, me tërkuzën. Tha i mora hurmat, 17 koka hurma kanë qenë bajgi. O vllai, po me një hurmë ka bëj iftar një njeri. I mur 17 koka hurma. Edhe shkujtë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha ja Rasulallah, jo tha, një plakut i kam ndihmu, i kam nxjerruj prej bunari, tha mi ka dhon 17 koka hurma. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa të mira, sa halal qenë kanë, bjerma edhe munjo. E mur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një hurm, edhe e ngroni dhe i tha Aliut, Allahu të shpërbleft me hurma të xhennetit, se i ke fitu këto hurma duke i skuq durët tua. Subhanallah, kështu e ka vlerësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o vëllezër të dashur, kështu e ka vlerësu punën dhe dorën e punëtorë. Dhe kur nuk ka zhvonë, ju më e dini atë rastin kur i ka thënë Sa'd ibn Mu'adhit, e ka përshëndet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai nuk e ngat të dorën se kish pas të vrame, e pastaj kur e pa pejgamberi mur dorën e Sa'd ibn Mu'adhit, e puthi me gojën e vet të bekuar, e ngriti para njerëzve dhe tha: "Hadhihi yadun yuhibbuha Allahu wa rasuluhu." Kët ban ta harrojmë vëllezër të dashur. Kët nuk ban ta harrojmë. Kët dorë tha e don Allahu dhe pejgamberi. Pse? Se e ka vrarë dorën të punuar. Veç për familjen e vetë, pa ai që punon për ma shumë, a nuk e donë pejgamberja? O vlezë, pra e ka dash, dhe ka si haliqu, dhe vetë ka punu. Në rastin e luftës Bedrit, kur njoni tha, unë dhe ta pres deven, a qitri tha, unë dhe ta zi, a qitri tha, unë dhe ta coptoj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a tha, e mirë, pra, unë po mbështetem, e ju, grahme. Jo, tha, unë dhe të boj drumë. Unë dhe bajt drun, vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkonte bante drun e ato tjere të bëshin punë tjera. Kur e ndërtu xhamin, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e ka ndërtu xhamin, vetë bante gur në krahërorët e tij. Subhanallah, për me nalon yrnet, për me nalon shembul neve, se me të vërtet ne duhet vëllezër të dashur ta japim maksimumin edhe kur se si kohën bosh mos ta harxhe. Koha bosh është ndaluar mu harxhu. O vëllezër të dashur, edhe kur je i lodhë, edhe kur je mbështet, shfrytëzo kohën, bën zikër Allahun xhelal, edhe mbështetet. Njërsa të zonë xhumi, bën zikër, ço salavat mbi pejgamberin. Mbështetet, lexo diçka, shfrytëzo kohën, se koha është shumë e shtrenjtë dhe koha është shumë e shkurtë. Andaj Allahun xhelal është betu ka thënë, "Wal asri, betohem në kohën." Shembuj, shembuj që në të mos bëhet vonë, asnjëherë nuk ka zhvonë, rasti shembulli i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Që i pa thonë njonit, njonit thot valla për mu ka bo vonë. O vlajdash, për ty ndoshta u ka bo vonë për dë një punë që e ke bo deri tash. Po mund të bësh një punë qeter, a mund të vizitojsh një smund, mund të ndihmojsh një fukaras, mund të kalzësh një fjartë mirë dikuj. Ama absolutikisht kur kohën bosh mes me hargju. Nuk ka shvo. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Do të vinë një ditë që do të lindje deli ka perendimi. Kjo është prej alameteve kiametit. Djeli do të lindë ka përëndimin. Toka dhe të bëjët në ndryshimin e vetë që si e dhe tash, do të fillon ka e prapa. Kur të fillon të kundër tënë, djeli në vetë lindje ka lindje, do të lindë ka përëndimi. Oshtë alamet kiameti. Nuk pranohet taubja e gjunahtjarit, as imani kafirit. U kri, vonë është. Tha sallallahu alaihi wasallam,
por njoni prej umetit tim, e ka marë një drun, një pem të ambjelje, e ka bo hazër vendin, dhe tu bo gati të ambjelje pemën, prit që do lindje dili s'ka, prit që do lindje s'ka, kur e shef dili veç ka linda, ma, në të kundër të. E, qka të bojnë e kitar, dili po lindë ka perendimi, s'ka kohë më ki drut bojë koka, qka duhet me bo me elon, tha jo, le të ambjelje, njoni me nërë, tha, ja Resul Allah, po a dhe bëj kohë kraj druni, tha jo s'ka kohë mu, tha po pse ta mbjellje, ta merë se vapin. Ne ta mbjellje, ta merë se vapin, veç pse e ka mbjellje. Si kur t'kishin hangër, njerëzit prej saj, dhe ta merë se vapin. Vje kini ndëgjuat rastin kur një plak e kishin pa të mbjellë një pëjmë, tha, a gjopë, se për mbjellë këtë pëjmë, tha të bëj kohë kraj, tha ti plak se mrin, tha, kom hangër unë prej atyre që kanë mbjellë, e tash dhe t'hanë prej atyre, prej kësaj që dhe t'mbjellë unë. Unë tha, kom hangër, që kanë mbjellë tjeret para mu, ato se kanë mbri, amë unë e kanë mbri, kam hangër. Unë dhe ta mbjelli, unë se mbri, po dhe ta mbri në tjeret. Kjo është simbolikisht, o vlejdash, ki druni është simbolikisht, nuk është kretë kjo. Bone një pun ti, ani se ti se mbri, dhe ta mbri në tjeret, ti dhe që është hajrit. Ha? Mos të i valla, kjo pun ma për mu është e vonë, unë si ta boj, mos ja shof hajrin. Ha? Si të vdes unë, mos lindel. Kjo a fjallë është ta? Si të vdes unë, mos lindel, a fjallë është ta? A fjallë e muslimanita? Jo, inshallah, si të vdesë unë e djeli të grohe e shumë ma mirë, e kitë punë që kënë mba. A më unë e të mbjeli një pëjmë të la, që të hanë kjerët mrapa. Tha le të mbjeli, Allahu të tjepë se vapë si kur me hangë, si kur me uba dhe me ngro. A më shikjallaj dojë. Ki, paska shku të fushat, të arat, të bafqe, paraset një djeli. Bile ka bo vendin hazër, e prit një djeli. E jo në bas djeli. Jo në bas delit, jo, me ungrit në bas delit, jo. Buri ke umeti fi bukuriha, tha sallallahu alaihi wasallam, umeti im është i bekuar me të ngritmen sabah herë. Me të ngritmen sabah herë, me ungrit para sabah. Me ungrit ma herë, Lokman Hakimi i tha birit vetë, o birim, tha, musu banë bre ma i dobet se knusi, pa e bre sabah para sabahit këndon, tha i ka dal gjumi, e ti halon sabah flenë, e njoni flenë, e njoftu një njeri, taracid. Thash, pash zotin, am të regon mund ti, a e ke pa dhe njerë si linë deli, tha ku. Së më ka bova ki, tha unë e si om ngrejt kur njerë pa linë deli, veç besi del deli. E shfar hajri ke pa vloj dash? Ha? Do të rrim, o vloj, do vdesëm, do rrim vorë sa të dush. U, me ndejta, do mërzitesh. Po lëvis, lëvis, o vloj, lëvis sa je. Sa i për të lëviz? Lëvizu, se një fjallë populore thot, as bari ndërhije nuk qënë kryje. Ha? Bari ndërhije, pse nuk qënë kryje? Dhe dalë ndelë, o vla. O vla, si dush që është kryje, dilë ndelë. Bari ndërhije nuk qënë kryje. E i li u jo ndërhije, e nuk e lodhë vetë vetën. Islami është katalogë. Islami është program. Të punosh ashtë sa ke mundësi. Me namazin u kri, u morë veshtë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pat kritiku Muadhin radiallahu anhu. Që gjo, du të lidhi ibadetin me ibadet. Puna ibadet, namazi ibadet. Namazi ka kohën e caktume, për atë që ka kohë falet, atë sa duhet, edhe punon. E kanë po Omerin radiallahu anhu duke u kotë ditën. U kotë të Omerin, dojnë të të zonë e gjumi. Tha njoni, ja mire lë muminin, aske fjeta, tha kur bre të flej? Që gjë? Tha kur të flej, jo vla. Tha të flej natën i hinder hak vetës. I hinder hak shpirtit tim. Duhet falem, bëzikër, ta luz zotin natën. Tha se në flejnë gjithë natën, pak flej natën. Se me flet shumë natën, i hinder hak vetë vetës. A të flejt ditën i hinder haku metit. Kam obligim dhe i popullit se në flejnë. Pra Omeri s'ka pas ko të flejnë as natën sa duhet, as ditën. Na kemi ko të flejnë hem natën, hem ditën. E ato që s'kan pas ko të flejnë as natën, as ditën, kanë ndryqu ruzullin të kësor. E ne që flejnë, që kemi të bo? Që kemi që të me danë? Valla, të fleta, të ndejta. Jo, dhe dashur, jo. Muadhi radiallahu anhu, doli imam një sahabi,
bin Melehan ju bo gjemat mra. Muadhi duke faljacin, jashtë gjamis pejgamberit dikundit, di gjemat, Muadhi imam, aj gjemat. Muadhi filloj të ledzoj gjatë, po ledzon Muadhi Kur'an, namaz tjacis. Aj priti ingrati, e fali reqatin e par, kur ungrit në dytin, Muadhi filloj një suret gjatë, aj e ndëgjoj qatë qka e ndëgjoj, në rëqu, në sejgde, te hijat dhe selam shkoj. Kish pas rendin t'i unë t'je hurma. E kish pas rendin e hurma. Uj, t'i unë t'je hurma. E la Muadhi, Muadhi për fali. Po lexon Kur'an. Kur dha selam Muadhi shef, një e patë dhe ajsosh. Ka shku. E, tash Muadhi dhe t'i ankohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe t'i ankohet se bin Melehani e kalon namazin edhe ka shku. Dha selam edhe shkoj. Mirë pa i gafriga që bani, u trupnua me kish prezori. Ma herë që këtë e pejgamberit. Tha ja Resulallah, pron, ndoshta kum gabu, a me e këm pas pa tjeti. Tha ha, qka ke bo? Tha valla u lidha mbas Muadhit, reqatin e par, vazhdova, a më ditin e par se dhe zgatje, unë e kish rendin e ujit e kisha, si mos shkojt i uj hurmat, i ujt i hurmat, e mera i vaj tjetër orarin e ka, e mera ujin e mjesën hurmat pa unë tja Rasulallah, pa vadit tha, unë e shofë se kom gabu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, u buskesht, vadit tha, jo hiq mos ki gajle s'ke gabu, mire ke bo. A më tha e kom lonë Muadhin namaz, tha nuk është fajot, tha faja ti jo. Shqyjo? Tani kur erdhë Muadhi, pejgamberi veç e dike, sa e pa Muadhin që ti kalzon Muadhi radiallahu anhu, edhe ki dertë, shqyjo kanë pas dertë, edhe ajt dertë edhe ki dertë. Ki dertin pse vla u vetë e kalon namazin dhe ka shku, a ki dertin e vetë pse e kalon namazin, ndoshta ka gabu. Erdhë Muadhi, tha, ja Resulallah, tha e di, vesh ke gabu. Ke gabu, tha, e fetanun ente ja Muadhi, tha ti a i ven sprov njërzit, sa do mund të qëndrojna. Ja Muadhi, kur të falesh me halkit, falu ma shkurt, kur të falesh vetë, falu sa të dush. Subhanallah, edhe namaz, o vlajdashur, a edhe namasa, po bre vla edhe namaz, ama, puna, e kemi fjallën, me mas, edhe namazi me mas, edhe puna me mas. Ato që kanë kohë, jonë pensionera, jonë të lirë, le të falet, o vla, sa të mundje në të falet, por të mos e bon bodh veç me namaz, po ta di se ka edhe dhe një obligim tjetër, ka dhe një vizit të vlaut vetë, ka dhe një nasihat të dikujt ja kalzon, ka dhe një punë, qëllimi është që kohën të hargjon në punë të mira, e mos të qonë kohën bosh, koha bosh, që qohet, që hargjohet, është humbje, andaj vlezër të dashur, Allahu Gjelal ka thonë, wal asri, edhe njëherë, ka bo be në kohën, pse, me na bindë neve, Allahu Gjelal, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe sahabët e ti, dhe shembujt e fes, me na bindë se koha është shumë e shtrenjë, me fjallë qera, koha është jeta, jeta jonë është koha, me sekunda, minuta, orë, vite, mbaroj, u kripun, shkoj jeta u hargju, por, kur dalëm ditë kiametit, a ditën e vështirë, Allahu dhu gjelat dhe të nabipoj 4 pytje, e para, shebabu ke fime e blejt, rinin tënde kue vjetrov, omru ke fime e fnejt, jetën tënde kue hargjove, ha? Qfar pune hargjove, jetë është shtrenjë, kue hargjove, malu ke minej në këte septe, pasurin tënde kue fitove, a fitove pre halalit me gjesë, apo rishe natë, rishe ditën, flenshe, që të vjetë shnatë, në? A kështu e? Pasurin, kue fitove? E pas taj, kue hargjove? Subhanallah. Pra pasuria duhet të fitohet pre halalit, me gjers në halal. Se pa të thonë një herë, halal është ajo që fitohet me gjers, mëse mund të këtash me gjers, amon halal, se naj që vjetë, naj gjersohet. O, më ndaj thotë, po valla, tha hoxha bre me gjers, po mo, ja unë njëm gjersau, edhe, sidomos, kur i venë ato qarapët në kryje, gjersët palë. Asaj që prashit, asaj që banë beton, nuk gjersohet sa kuraj. Thot une, ma halal se unë kërkush se ka, se ma shumë njëm gjersu. Kur bre, të thi drinat e bankësa, të vjetë paret e pensionerve. Ha? A tu kidnapu halkita, a tu hinë për shpia me qarapa, tu trishtu familjet e fminta. E, mande, unë disa ju ka gjersu, po, valla. U ka gjersua, man haram,
e joja, me djerës në halal, pra djerës o shumë me shtrenjë, o vlejdashmë, djerës o shumë me shtrenjë, andaj pejgamberi sallallahu sallam ka thonë, atil e gjira e gjrehu, kable e një gjuffa u rukahu, punëtorit e pja hakun, para se ta fshi djerës. Shqyja, djerës e punëtorit e shumë me shtrenjë, mo vlejdashmë, mos luj me djerës e punëtorit. Djerës e punëtorit e shumë me shtrenjë, kur ta bëjë punën, ai tu fshi djerës e ti bëjë në Allah razilës, Allah i qofti knaqët, Zot i shpërblet. A ma i gjersët i ka fshi, e u ka terë, fshi u edhe njëherë, prej që po jep. A ka ti fshi gjersët, thej, e di shka, haj se shif mine, popa, haj se takon numrin e telefonit, po haj s'kartë për numrin e telefonit, oh, haj kartë të bëj punën të mërë haku. Puna, pun, haku, hak. Kështu është kjo fe, kështu e kemi kuptu na, por veç mendoj vëllezër të dashur, ato që mendojnë se puna e hajrit nuk është ibadet se kanë kuptu këtë fe. Na kështu e kemi kuptu nga fjalët e Allahut xhallahu, nga hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe nga praktika e kësaj jete se puntori është i dashur. El kasibu habibullah, puntorin e don Allahu, e dembelin jo. Dembelin hazërgji nuk e don. Na lusim Allahun xhallahu Se pari ta vlerësojmë kohën se është shumë e shtrenjtë dhe mos harrojmë se Allahu është betuar në kohën. E dyta, kohën ta harxojmë në punë të mira. E treta, të mos mendojmë ndonjëherë ta kompensojmë namazin se puna ishte ibadet pohor. Ti ke thonë, ajo ibadet, kjo ibadet, i ke ngatru kabla. Jo, ajo është ibadet, nuk zavencohet. Namazin nuk zavencohet me punë tjetër, duhet të falet. E pastaj duhet të punosh me gjersën tonë dhe pre halalit të fitosh e të jetosh me nderë e tjetra si Allahu dhe pejgamberin lusim Allahu dhe gjelal edhe njëherë me fitu pre halalit me ushtjer me dhe familje tonë fëmijë tonë pre halalit Allahu nasib në lusim Allahu dhe gjelal rinin tonë në islam të unëzon lejtve tonë të jepjet të lumëtër dhe shëndet të plot të barfëri tonë Allahu të i pasuron të sëmuri tonë të i shëron nga azab i gjehnemin të nashtë tonë gjennetën firdausin nasib në amin. Kemi disa pyetje për sot e lartë sot, nesër inshallah, të pyetje që kanë ardhur do t'ju përgjigjemi, po ndoshta pastaj do të fillojmë edhe juve që bëjmë disa pyetje, sidomos të rive, që të shohim se vetë vërtet ndjojnë me vëmendje, dhe jo këtu pari inshallah me trupin e tyre dhe me trunin e tyre, Allahu ju shpërblet të ditëve, e kullu kauli hadha, wastaghfirullaha li wa lakum, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha.